Zonja dhe zotrin, ju përshëndes pasagjerët e një avionit kompanisë Ryanair që udhtonte nga Tirana drejt Manchesterit në Angli përjetuan momente paniku kur një burrë 50-ave humbi jetën. Avioni detyruat bënte ulje emergjente në Londër. Një ngjarje rënd tronditi Ferizajin në Kosovë ku një person plagosi me thik 4 qytetar kalimtar të rastit, dy prej cilëve fëmijë. Autoritetet njoftojnë se dy prej plagosurve janë në gjendje të rënd, por të stabilizuar ndërsa u arrestua autori 59-vjeçar. U vënë në pranga polici që dekonspironte shokët për të përfituar nga grupet kriminale në Gjirokastër. AMP-ja njoftoi se ka arrestuar ish agentin e seksionit krimit Albano Rustemi sepse akuzohet për shpërdorim detyre dhe pjesëmarrje në trafik të lëndëve narkotike. Një pasagjer i nisur nga Tirana drejt Manchesterit humbi jetën teksa po udhtonte në avionin e kompanisë Ryanair. Mediat britanike njoftuan se burri rreth 50-ave humbi ndjenjat dhe avioni u detyrua të bënte ulje emergjente në Londër. Me gjithë tentativat e mjekëve, ai nuk ia doli të mbijetonte. Një avion i kompanisë Ryanair që u nis nga Tirana për në aeroportin e Manchesterit u detyrua të devionte papritur drejt Londrës për shkak të një urgjence mjekësore. Mbrëmjen e 10 nëntorit, një burrë rreth 50-ave humbi jetën gjatë udhëtimit dhe me gjithë përpjekjet e stafit dhe të disa pasagjerëve, ai nuk ia doli të mbijetonte. Një pasagjer në bord tregoi për mediat britanike skenat e tmerrshme që u shfaqën gjatë fluturimit, pasi burri filloi të kishte konvulsione përpara se të spëstohej në korridor dhe ndaj tij të nisën ndihma për ta furnizuar me oksigjen dhe për ta mbajtur në jetë. Ai pushoi së mari frymë dhe kaosi pushtoi avionin, ka treguar njëri prej pasagjerëve. Dy antarët e ekuipazhit ajror dhe tre pasagjerja dolën të bënin masazhe kardiak. Madje u përdor dhe defibrilatori për 25 minuta sa ulën me urgjencë në Londër. Mjekët e ndihmës së shpejtë aty vazhduan për rreth 30 minuta të tjera përpjeket, por të gjitha tentativat rezultuan të pasuksesshme dhe burri u shpall zyrtarisht i vdekur nga autoritetet e aeroportit. Një zëdhënës i shërbimit të ambulancës lindore të Londrës konfirmoi se në aeroportin Stansted të dielën në mbrëmje, një burrë që kishte udhëtuar nga Tirana kishte vdekur. Mediat britanike shkruajnë gjithashtu se kompania Ryanair është kontaktuar për një shpjegim, por deri më tani nuk ka bërë asnjë koment. Ky është Top Channel. Ferizaj në Kosovë u trondit nga një ngjarje e rëndë mbrëmjen e së hënës pasi një person plagosi me thik 4 qytetar kalimtar të rastit, dy prej cilëve fëmijë. Pas ditën e së hënës në Ferizaj një person ka plagosur me thik 4 persona të tjerë, në mesin e tyre edhe dy të mitura. Nga pamjet e kamerave të sigurisë duket që i dyshuari 59-vjeçar i ndjek nga pas të miturat për t'i goditur me thik në rrugën Enver Topalli. Të miturat janë jashtë rrezikut për jetën. Siç merr vesh Top Channel, i dyshuari ka vazhduar në drejtim të rrugës Ejup Satovci ku ka sulmuar po ashtu me thik personin e tret rreth 30-vjeçar. Sulmin e fundit e ka kryer rreth 1 kilometër më larg në rrugën Halim Spahia. Tre prej viktimave janë dërguar në qendrën klinike universitare në Prishtinë, ku janë vizituar edhe nga ministri i shëndetësisë Arben Vitia, ministri punëve të brendshme Xhelal Sfeçla. Një prej viktimave është në gjendje më të rëndë shëndetësore. Një vajzë e cila ka qenë në gjendje jashtëzakonisht të rëndë, po pas intervenimit nga mjekët dhe futjes me njerë në salën operative, gjendja të është stabile dhe për momentin jashtë rrezikut për jetë. Personi apo agresori është arrestuar, është duke u trajtuar nga ekipet hetuese të policisë të Kosovës dhe besoj se edhe motivi do të mirët dhe shpejtë. Ndërkohë që e mitura e dytë ka marrë trajtim në spitalin rajonal të Ferizajt dhe është në gjendje stabile. I dyshuari 59-vjeçar është arrestuar rreth 1 orë më vonë në rrugën Besim Rexhepi, 3 kilometra më larg vendit ku kreu krimin, pas një operacioni të njësisë për reagimin e shpejt të policisë së Kosovës. Jo zyrtaresht mësohet se i dyshuari është i alkoolizuar dhe me probleme mendore. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Ferizaj. Agjencia e mbikëqyrjes policore arrestoi një punonjës policie, Albano Rustemin, i cili më parë ka qenë pas detyrën e agentit në seksionin për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Gjirokastër dhe aktualisht ishte punonjës policie
në komisariatin e Dibërës. Ai dyshohet për veprën penale të shpërdorimit detyrës nga hetimet e kryera në bashkëpunim me prokurorin pranë gjykatës shkallës parë. Ky punonjës policie rezultoi dyshuar për dekonspirim të aksioneve, përfshirjen veprimtari kriminale të trafikimit narkotikëve, dhënien ndihme për kalim të paligjshëm të kufirit, kontraband me mallra dhe vijon, ndërkaq hetimi për përfshirjen e zyrtarëve të tjerë në këtë veprimtari kriminale. Spaku mbylli hetimin dhe çoi në gjykat dosjen e Laert Haxhis dhe grupit të tij kriminal të akuzuar për vrasje, shpërthime me eksploziv dhe grabitje të dhunshme. Spaku thotë se Haxhia u përfshi në luftë bandash për akmarrje nga gjithë personave që mendonte se ishin pjesë e bandës Aldo Barës. Në mbylljet hetimeve të SPAK, 9 persona do të gjykohen prej gjykatës posaçme si antar të grupit të Laert Haxhiut, të cilët për vetëm 2 vite dyshohet se kryen 15 krime që nga vrasjet, përdorimi i eksplozive deri tek vjedhjet. Me një çeles në hetime si rrëfimi i Artan Tafanit, një grabitës në një pikë këmbimi valutor, SPAK gjeti jo vetëm autorsinë e vrasjeve të Fridman Xhaferajt, Elton Mermalit, Çajup Selimit dhe Albi Bashliut, por edhe motivet se pse u urdhëruan atentatet ndaj tyre. Me përjashtim të vrasjeve të Selimit dhe Bashliut, 13 ngjarje të tjera mes tyre vendosja e eksplozivit në 5 objekte, përfshi edhe tritolin në lokalin e babait të reperit të njohur si Noizi, janë klasifikuar si ngjarje që u kryen për akmarrje. Megjithatë, jo vetëm prej armiqësive të vjetra, por edhe nga arrestimi 2 miqve të Laert Haxhiut, Orges Birbilit dhe Anterio Kaloshit, gjetur fajtor për masakrën ku tentua të vritej nipi i Aldo Bares. Me këtë argument, SPAK thot se nga 2005, kur u vra kushëriri i tij i parë, Klodian Haxhiu, 16 vite më vonë, Laert Haxhiu nisi sagën e akmarrjeve ndaj kujdo që e konsideronte si lidhje dhe të pozicionuar në krahun e Aldo Bares, i njohur ndryshe si kreu i bandës së Lushnjës midis viteve 1997 deri në 1999 dhe që u dorëzua drejtësisë shqiptare nga Turqia në vitin 2009. SPA konsideron të dokumentuara ngjarjet e grupit të Laert Haxhiut midis viteve 2021-2023. Si antar dyshohen Artan Tafani, Lurzim Spahia, Ligor Omacka, Bledar Berberi dhe Erisiano Abedini, ndërkohë që të tjerët janë për moskallëzim krimi dhe për krajet autorëve. SPAK tekson se krimet e tyre e synonin jo vetëm jetën e kundërshtarëve, por edhe shkatërimin e pronës së tyre. Dhe ndërsa Laert Haxhiu vazhdon të jetë nën gjykim në gjykatën e apelit të posaçëm për masakrën e Lushnjës, për të cilën janë dënuar 2 miqtë e tij. Për dosjen më të fundit, hetimet, siç njofton SPAK, janë veçuar, jo vetëm ndaj Laert Haxhiut, por gjithashtu edhe ndaj personave të tjerë ende në hetim. Për Top Channel, Anila Hoxha. Prokuroria e Shkodrës shpalli mos kompetencën për të hetuar masakrën që ndodhi në Dobraç me 4 persona të vrarë, 2 nga cilët kalimtar, burë e grua. Dosja i kaloi SPAK-ut për shkak se vrasja u krye nga një organizatë kriminale në këtë qytet. Ngjarja rënde e Dobraçit ku mbetën të vrarë 4 persona do t'i kalojë për hetim strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar SPAK. Prokuroria e Shkodrës dyshon se këtë ngjarje e ka organizuar një grup i strukturuar kriminal dhe për këtë arsye çështja do t'i kalojë prokurorisë së posaçme për hetim më të thelluar. Në atentatin e 30 tetorit u qellua me breshëri ndaj automjetit me të cilin udhëtonin Hamza Lici dhe Arlind Bushati, duke i lënë të vdekur ndërsa humbën jetën aksidentalisht edhe çifti bashortëve Bashkim dhe Flutura Basha, të cilët u aksidentuan me makinë. Deri më tani nuk ka asnjë të arrestuar, ndërsa dyshohet se në krim morën pjesë 6 persona, duke kualifikuar çështjen për në SPAK. Të paktën 38 gëzhoja u gjetën në vendin e ngjarjes, ndërsa mes autorëve dhe viktimave dyshohet se ka patur shkëmbim zjarri. Gjatë hetimeve u gjet një makinë djegur që dyshohet se u përdor nga autorët dhe brenda saj armë zjarri. Gjithashtu, në makinën ku ishin Lici dhe Bushati, u gjetën 3 pistoleta dhe një karikator i zbrazur. Verifikimet nisen edhe për dyshimet se me ta ishte një person i tretë, por sot pas 12 ditësh nga ngjarja, nuk ka asnjë version nga prokuroria e Shkodrës. Do të jenë prokurorët e SPAK, të cilët do të administrojnë provat në vendin e ngjarjes, në makinën e djegur që dyshohet se u përdor nga autorët dhe në mjetin që udhëtonin viktimat për të bërë të mundur nxjerrjen e provave të reja që mund të çojë në zbulimin e kësaj ngjarje të rëndë që tronditi Shkodrën. Edhe Bashkia e Korçës i rriti pagat e stafit, më së shumti pagën e kryebashkiakut, e cila pas 2 rritjeve me radhë shkon në 260.000 lekë ose 73% më lart. Punonjësit e thjeshtë
morën vetëm 8%. Partia Demokratike kishte kundërshtime, por në Këshillin Bashkiak vetëm abstenoi. Bashkia e Korçës për të dytin vitresht ka rritur pagat. Paga më e lartë është e kryebashkiakut Filo, e cila u rrit vitin e kaluar me 13% dhe këtë vit me 53%, duke shkuar në 260.000 lekë në muaj bruto. Krahasuar me dy vite më parë, kryebashkiaku do të marrë 73% më shumë. Por rritjet të mëdha kanë përfituar edhe nënkryetarët, të cilët do të marrin çdo muaj 205.000 lekë ose 41% më shumë. Paga e një drejtori të përgjithshëm në këtë bashki është rritur maksimalisht me 86%. Për drejtorët e drejtorive, u rrit me 75% më shumë se një vit më parë. Përgjegjësat e sektorëve do të marrin 43% pagë më të lartë, ndërkohë që administratorët e rajoneve dhe administratorët e njësive do të paguajn po ashtu më shumë, me 41% dhe 22% rritje page. Tabela e pagave ka kaluar për votim në Këshillin Bashkiak të Korçës në një mbledhje jashtëradhe, ndërsa përfaqësuesit e bashkisë shpjeguan se pse u bë rritja. Kanë ndryshuar niveli minimal dhe maksimal për secilin pozicion, kanë ndryshuar klasat, kanë ndryshuar dhe paga. Paga për pozicion, për kryetar, për nënkryetar, kemi dy nivele pagash për drejtor të përgjithshëm, tre nivele pagash për drejtor drejtorie, kemi 6 nivele pagash për përgjegjës sektori dhe kryeinspektor, për kryeinspektor është vetëm një nivel page, janë 7 nivele pagash për specialist. Të gjitha kategoritë fikse përfitojnë vetëm 4.000 lekë në muaj. Jo të gjithë janë dakord me tabelën e pagave që përgatiti stafi kryebashkiakut. Projekt vendimi ka pasur si propozim rritjen e pagave të drejtuesve, rritja nuk ishte proporcionale, nuk ishte studiuar dhe nuk ishte qëllim rritjen e pagave për shkak të mirëqenies apo trajtimit të punojve, por është një rritje selektive vetëm për interesat e tyre dhe për qëllime të mbrapshta, të cilat do të përdoren për shkak të fushatës elektorale. Asnjë vot kundër, 2 abstenime dhe 27 vota pro u dha në mbledhjen ku ishin të pranishëm 29 këshilltar bashkiak nga 41 që janë në total, të cilët po ashtu përfitojnë nga rritja e pagave pasi për punën e tyre në këshill paguen sa 10% që i rogës u kryetarit të bashkis. Nisi në Baku të Azerbajxhanit, sesioni 29 i konferences së kombeve të bashkuara për ndryshimet klimatike, ku do tjeti pranishëm edhe kryeministri Edi Rama. Lider shtetesh, ministra dhe zyrtar nga 200 vende të botës janë mbledhur sot në Baku të Azerbajxhanit për të marrë pjesë në punimet e konferencës së kombeve të bashkuara për ndryshimet klimatike. I pranishëm në konferencën e palëve, e njohur si COP29, është edhe kryeministri Edi Rama. Konferenca zhvillohet në stadiumin olimpik në Baku nga data 11 deri më 22 nëntor dhe është eventi më i madh që Azerbajxhani ka organizuar deri më sot. Në konferencën dyjavore pritet të adresohen për kushtimet financiare për shtetet e varfra që janë prekur nga valët e të nxehtit. Stuhit dhe vërshimet pasi intensiteti tyre është rritur për shkak të ndryshimeve klimatike. Një pritshmëri kryesore nga COP29 është marrëveshja për një objektiv të ri kolektiv të kuantifikuar të drejtë dhe ambicioz për financimin e klimës. Nismat e propozuara nga presidenca e COP29 përfshin integrimin e veprimit klimatik me qëllimet e zhvillimit të qëndrueshëm, zhvillimin e korridoreve të energjisë së gjelbër, krijimin e zgjidhjeve të ruajtjes së energjisë së gjelbër, avancimin e hidrogjenit të pastër dhe reduktimin e metanit nga mbetjet organike. Organizatat jo qeveritare shqetësohen se samiti COP29 do të mbetet në hije nga fitorja e Donald Trump. Pas fitores së tij në zgjedhjet e vitit 2016, ai urdhëroi largimin e Shteteve të Bashkuara nga marrëveshja e Parisit për klimën. Në Kosovë u miratua projekt buxheti për vitin 2025 vetëm me votat e majorancës. Seanca u shoqërua me debate, ndërsa opozita akuzoi qeverinë se ky është një buxhet varfërues për qytetarët. Shqyrtimi i ligjit për buxhetin e vitit 2025 e riktheu kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin në sallën e kuvendit pas muaj shmungesë. Para deputetëve, kreu i ekzekutivit e cilsoi si historik buxhetin e vitit të ardhshëm. Për Kurtin, buxheti për vitin tjetër reflekton rritjen më të lartë të brutoproduktit vendor, rritjen prej 13% të buxhetit për paga dhe shtesa, 3.2% rritje për mallra dhe shërbimet,
Për subvencione dhe transfere 8.75% dhe 8% për investimet kapitale. Me këtë buxhet e kemi prioritet zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, vazhdimin e krijimit të vendeve të reja të punës dhe rritjen e mirëqenjes për të gjithë. Për vitin e ardhshëm presim që rritja ekonomike të arrijë në 5.6%. Për kurtin, qeverisja e tij 4-vjeçare siguroi mirëqenje për kategoritë sociale e rriti punësimin me 78.000 vende puna. Por opozita argumentoi të kundërtën. Në seancën e së hënës ata shprehën paknaqësitë me projekt buxhetin e vitit 2025, duke e parë si varfrues për qytetarët dhe ekonominë e vendit. Ne flasim për një planifikim buxhetor, i cili nuk ndikon asgjë, nuk promovon asgjë, një planifikim për të cilit ky shtet e ky popull nuk sheh kur farhajri. Ky buxhet ka së paku dy shkele ligjore, të cilat i përmendët tek tatimin pronë dhe tek ligji i pagave. Ky buxhet tregon abuzimin e qeverisë me autorizimet e veta ligjore, në veçanti duke lënë zërat të paspecifikuar në buxhet. Opozita, qysh në fillim të seancës, deklaroi se nuk do e votoj ligjin për buxhetin e vitit 2025. Pushteti në orët e mbrëmjes së të hënës me 59 vota e kaloi në lexim të parë projekt ligjin. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë. Gjykata e Romës bllokoi sërish marrëveshjen e emigrantëve mes Italisë dhe Shqipërisë duke kërkuar qeverisë Meloni të kthejë mbrapshtë edhe 7 personat që mbritën në gjatër pak ditë më parë. Gjykata e Romës ka marrë një tjetër vendim kundër shëndrimit të emigrantëve të kapur në det nga Italia në kampet e ngritura në Shqipëri. Eksperimenti me Shqipërinë, shkruajnë mediat atje, ka marrë një tjetër goditje, po sipas tyre seksioni i emigracionit në Gjykatën e Romës ka referuar në Gjykatën Europiane të Drejtësisë çështjen e grupit të dytë të emigrantëve të ndaluar që ndodhen në qendrën e Gjadrit, duke pezulluar masën e vlefshmërisë së ndalimit. Ky vendim detyron 7 emigrantët egjiptian dhe bangladeshas të kthehen në Itali. Një vendim i mëparshëm i gjykatës anuloi mbajtjen e grupit të parë të emigrantëve në kampet e ndërtuara në vendin tonë. Emigrantët u transferuan në Bari me anijen libra që i solli Porteja Adriatikut. Pas këtij vendimi, qeveria italiane nxori një dekret ligjor që rishikonte listën e vendeve të konsideruara të sigurta për riadhësim. Por kësa herë, Gjykata e Romës thot se kriteret për përcaktimin e një shteti si vend të sigur të origjinës i përcakton ligji i Bashkimit Evropian dhe prandaj i takon Gjykatës Evropiane të Drejtësisë të vendosë për rastin në fjalë. Ngritja e kampeve në Shqipëri ka kushtuar mijëra euro shtetit italian. Qendrat e akomodimit janë funksionale për një muaj, por ende bosh. Megjithatë, kryeministja Giorgia Meloni i sheh kampet në Shëngjinë e Gjadër si një mënyrë për të vetë frenuar emigrantët që nisen drejt Italisë, siç ndodhi me rënjen e kalimeve të paligjshme në La Manche, kur qeveria angleze nisi projektin për dërgimin e emigrantëve në Ruanda. Deklaratave të Donald Trump se dëshironte të arrinte një marrëveshje që të jepte fund luftës, shefi i politikës jashtme të Bashkimit Evropian Joseph Borrell u përgjigj në distancë duke e këshilluar të mos lejojë Rusinë të fitojë luftën Ukrainë, sepse nëse fiton Putini, kjo do të ishte një humbje edhe për Shtetet e Bashkuara, u shpreh ai. Shefi politikës e jashtme të BE-s Joseph Borrell viziton Ukrainën një muaj para se të largohet nga detyra që mban. Në një intervistë për median franceze AFP, Borrell tha se shkoi në Kiev për t'i dhënë ushtrisë Ukrainës se vazhdimin e mbështetjes së Evropës, pavarësisht qëndrimit që pritet të mbajnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tashmë që presidencën e fituan Republikanët. Deklaratave të presidentit të zgjedhur Donald Trump se dëshironte të arrinte një marrëveshje që t'i jepte fund luftës, Borrell u përgjigj në distancë, duke e këshilluar të mos lejojë Rusinë që ta fitojë luftën në Ukrainë. Nëse do të fitonte Rusia, thot Borrell, kjo do të ishte një humbje edhe për Shtetet e Bashkuara, duke shtuar se nuk beson që Donald Trump do të donte fitoren e Putinit në Ukrainë. It would not be a victory for the American leadership if Ukraine crumbles down. Nuk mund të parashikoj se cili do të jetë tani qëndrimi i SBA-ve, tha Borrell, para se të takonte presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelenskin. Ndërsa vizitoi një fabrikë që prodhonte dron për forcat e Ukrainës në Kiev, Borrell tha se BE duhet të investojë për forcimin e industrisë së mbrojtjes së Kievit në mënyrë që të mund të armatoset gjithnjëherë më shumë. BE ka dhënë tashmë më shumë se 400 milionë euro për të ndihmuar forcimin e prodhimit ushtarak të Ukrainës. Që në nisje të agresionit rus, Evropa ka shpenzuar rreth 125 miliard dollar
për mbështetjen e Ukrainës, ndërsa vetëm Shtetet e Bashkuara kanë dhënë më shumë se 90 miliard dollar, sipas të dhënave të Institutit Kjell, një organ kërkimor gjerman. Kombëtari i futbollit ka humbur dhe sulmuesin Rei Manaj për dy ndeshjet e radhës kundër Çekisë dhe Ukrainës. Kombëtari shqiptar nisi sot zyrtarisht përgatitjet për dy ndeshjet e fundit të UEFA Nations League ndaj Çekisë dhe Ukrainës. Ende grupi lojtarëve nuk është i plot pasi një pjesë e tyre mbrin mbrëmjen e së anës apo mëngjesin e së martës, në varësi të ndeshjeve me klubet e tyre. Seanca servitore e së anës u zhvillua në stadiumin Arena Kombëtare, ku morën pjesë Ylber Ramadani, Myrto Uzuni, Ivan Balliu, Kristian Aslani, Ardian Ismaili, Arber Hoxha, Mario Mitaj, Alen Sheri, Simon Simoni, Elseid Hysaj, Andi Adroj, Tomas Trakosha dhe Feta Fetaj. Me grupi Kuqezi u bashkua dhe një pjesë e lojtarëve të kombëtarës U21, që janë grumbulluar në kuadër të dy ndeshjeve miqësore me Moldavinë, që do të luajnë në Shqipëri në datat 15 dhe 18 nëntor. Po ashtu si edhe në dy grumbullimet e mëparshme gjërat nuk kanë shkuar mirë dhe qetë për trajnerin Silvinho, pasi njësoj lojtarësh kryesor nuk janë në gjendje të mirë fizike dhe si rrëdhoi nuk do të jenë pjesë e grumbullimit dhe ekipit për këto dy ndeshje kaq të rëndësishme dhe përmbyllëse për ligën e kombeve. Deri më tani zyrtare është mungesa e kapitenit Berat Gjimshiti, Kedi Barë dhe Marash Kumbulla. Gjimshiti u dëmtua në ndeshjen e fundit në kampionat ndaj Udinezes, ndërsa Barë dhe Kumbulla ishin të dëmtuar dhe pas komunikimit të stafit mjekësor të kombëtarës me klubet përkatëse, është vendosur që futbollistët të vazhdojnë rikuperimin. Sakaj që Rimane ka mbritur sot në grumbullim dhe i është nështruar me njërë testeve mjekësore, pasi gjendja e tij edhe pse i rikuperuar nga një dëmtim që mbajti më tepër se një muaj jashtë, nuk është e duhura. Kështu pas shqyrtimit nga ana e stafit mjekësor u konkludua se sulmuesi nuk mund të rikuperohet në kohë dhe u vendos që Manaj të rikthehet te klubi i tij në Turqi për të vijuar programin e rikuperimit. Për shkak të këtyre katër mungesave trajneri Silvinho ka vendosur të grumbulloj për dy ndeshjet e nëntorit Adrian Bajramin, Jon Mersinë dhe Arbnor Mujën. Lojtarët pritet të bashkohen me Kuqezin gjatë të martës për të nisur stërvitjen. Ishte gjithçka për këtë edicion. Ju falenderoj që na ndoqët. Ju uroj të keni një natë të qetë. Mirupafshim.